Belgjika ka konfirmuar këtë të premte rastin e parë me variantin e ri të koronavirusit. Varianti i ri B1.1.529 ka detyruar shumë shtete që të mbyllin kufijt pas shfaqjes së disa rasteve në Afrikën e Jugut. Kryeministri belg paralajmëroi shpërsimin e masave, teksa foli për ndalim të udhëtimeve drejt Afrikës. Edhe presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka kërkuar të pezullohen të gjitha udhëtimet për dhe nga shtetet ku është identifikuar varianti i ri i koronavirusit. Izraeli, Singapori dhe Maroku janë në mesin e 10 shteteve të fundit që ndaluan udhëtimet nga Afrika e Jugut nga 26 nëntori, ndërsa ekspertët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë takuan shkencëtarët jugafrikan për të diskutuar rreth rrezikut që paraqet varianti i ri. Varianti më i ri i koronavirusit u identifikua fillimisht në Afrikën e Jugut dhe besohet se ka mutacione të shumta që do të mund të mposhtin sistemin imunitar të njerëzve shumë më shpejt. Një variant i ri COVID që dyshohet se është krijuar në trupin e një personi me HIV/AIDS në Afrikë ka alarmuar edhe Italinë, e cila ka mbyllur kufijtë me 6 vende të këtij kontinenti. Ministri i Shëndetësisë Roberto Speranza nënshkroi me urgjencë një urdhër që ndalon hyrjen në Itali për ata që kanë qenë në vendet e Afrikës së Jugut 14 ditët e fundit. Gjithashtu Franca, Britania e Madhe, Holanda, Austria dhe Malta janë disa vende të tjera që kanë ndaluar udhëtimet për dhe nga Afrika e Jugut. Masa të tilla pritet të merren edhe nga Gjermania. Sipas shkencëtarëve, varianti i ri ka të ngjarë të ketë evoluar gjatë një infeksioni kronik të një personi me HIV të patrajtuar.